Mirë se takohemi në një video tjetër me ju ndjekësit e së vërtetës. Edipi. Në këtë video do të shohim se miti i ashtuquajtur grek është krijuar nga gjuha e popullit dhe është shkruar me gjuhën koine falso të kohës. Do të shohim se gjuha që krijoi mitet është e tëra shqip. Duke vërtetuar edhe njëherë se kultura dhe gjuha pellazgo-ilire trashëgohet tek shqiptarët dhe gjuha e tyre. Që mos të fillojmë të tregojmë mitin e të zgjasim videon kot, kush nuk e di të lexoj për mitin e Edipit. Edipi, më së shumti, njerëzimi e njeh Edipin nga tragjeditë e Sofokliut, i cili e ka paraqitur i mbështetur kryesisht në mitet e vjetra tebane, pra të thivës, duke na dhënë tragjedinë më tronditse të antikitetit. E gjithë tragjedia e Edipit përshkrohet nga mospranimi i tij për fatin e parashikuar dhe përpjekja se si ta shmang atë. Në ka njeri që ka patur një pse të madhe në mendjen e vet, ai ka qenë Edipi, ose siç njihet nga shkrimtarët latin dhe atyre grek, Edipus. Edipus. Shpesh koncepti pus përdoret edhe si sinonim metaforik për fshehjen e së vërtetës dhe latinisht Edipus pozon o Edipus. Editura është bërë pus, është e fshehur. Në fakt emri Edipit jepet qartë nga përcaktimi që i bën Fallxhori kur i thot: Ti je o Edip, ai që ka vrarë baban tënd, e ke bërë këtë pa e ditë. E ke bërë pra pa e ditur, sikurse je i bërë pa e ditur burr i nënës tënde. Forma e gegënishtes pa e ditë na jep emrin sipas parimit të karakteristikës kryesore në emërtim. Ku ta dinte Edipi se nuk që djali i Polibit? Ku ta dinte Edipi se vrau të jatin? Ku ta dinte se do martohej me nënën e vet? Të gjitha këto i ndodhen pa e ditë fare. Ndaj ajo që e karakterizon Edipin është mungesa e informacionit, mungesa e dijes. Kjo është arsye e vërtet që prej pa e ditë vjen Edipas. O Edipas, editi më pas. E mori vesh pasi ndodhen ngjarjet e parashikuara në profeci. Nga ana tjetër, emri Edipus pozon dhe Edips, Edipsh. Pra, fshe dia, i është fshehur dia i paditur. Në mitin e Edipit, veprimi i mbretit të Tebës që braktisi apo la të biri në pyll ka përcaktuar emrin e të jatit, Laj, dhe kjo duket se është dhe etimologjia për të. Pitia është emri kyç në jetën e Edipit që i ndryshoi jetën. Përsa njerëzit shkonin tek Pitia për ta pyetur dhe fatin e tyre, emri i saj pozon
pyet me pyeti ashtë. Në e pyet ti ashtë. Për sa greqishte si mungon tingulli y, gjatë përkthimit të mitit ka ndodhur që emri pyti e pyti e shkruan piti e pitja. Por sidoqoftë pitja përdoret akoma në dialektin tosk të jugut, duke përfshirë atë çam e arvanitas. Dhe pitja është prap shqip, pitja, pyetja, pyetja. E emra e Edipit gjendet në mit me dy emra, Epikastra dhe Jokastra. Ka shumë rëndësi që emri Epikastra mund të vijë nga e pikëlluar, ashtë, e që shpesh ende e përdorim në shqipen e sotme, e ka pik në zemër, e ka breng në zemër, e ka pikëllim në zemër. Ndaj e pik ast në gegnisht është e pikëllu ashtë, për ngjarjen nga i biri, nga braktisja në pyll për shkak të profecisë. Thirëziu mund të etimologohet si njeriu që i dha i thiri Edipit lajmin më të zi të jetës së vet. Nga kështu emri i tij Thirëzi buron po prej shqipes, thirr i zi, ose me rotacionin në rë jep thënëzi, thënësi, i të vërtetës, ose thën zi, thën lajmin e zi. Polibin, polibir, polibirin, ai njeriu që pa dashje, që i detyruar të i lërë të birin e braktisur. Përsa miti është i paravendosur në Tebë, Thiva, në Greqinë e sotme ku qenë e është popullsia më e madhe e kompakte që e fliste dhe e flet shqipen qysh prej antikitetit e deri në ditë tona. Nuk mund të jetë as pak çudi pse mitet greke zbërthehen e japin kuptimin e tyre në gjuhën shqipe, në gjuhën në të cilën u krijuan që nga kohët e murgëta të historisë së njerëzimit. Greqishtes duhet i njohim meritën që i përktheu mitet dhe i ruajti në shkrim, ndërsa krijimi i mitit duhet t'i njihet gjuhës që dëshifron emrat mitologjik.